Dur si mbetet ndër qytetet model sa i përket funksionimit të ekipeve zinxhir të futbollit. Prej rreth 10 vitesh funksionon Akademia e Futbollit Dursak, akademi e cila ka shërbyer dhe shërben si fitanishte e futbollit Dursak për evidentimin dhe nxjerrjen e talenteve të cilët do të garantojnë të ardhmen e futbollit Dursak. E veçanta vitet e fundit është se puna në akademi fillon me grup moshat më të vogla, 6-7 vjeç, me të cilët ndonë se nuk është e letë, po punohet me pasion nga trajnerët e akademisë për të hedhur bazat dhe marrë konceptet e para të kësaj loje magjike. Nga ana e presidentit të TUT-s Edmond Asambiliu, i cili ka dhe meritën kryesore të themelimit të akademisë së futbollit, i mbështetur dhe nga specialistët më të mirë të futbollit Dursak, është punuar gjithnjë dhe po punohet për të krijuar kushtet e domosdoshme të stërvitjes që nga terrenet sportive deri tek akomodimi dhe dhomat e zhveshjes. Drejtimi i akademisë i është besuar një specialisti të njohur si Ilir Biturku, i cili është gjithnjë pranë ekipeve të akademisë në ndeshje apo përgatitjen e tyre teorike dhe praktike. Në një moment të tillë pune me kolegun e tij Shpend Mark dhe një pjesë të ekipit kampion të 17 vjeçare, e gjejmë Ilir Biturkun, të cilin e shkëpusin për pak çaste për t'i marrë një mendim për punën që po bëhet në këtë akademi. Ishte papritur dhe ardhja juaj sepse duhet ishte gjithë skuadra, po në këtë moment jemi duke punuar me grupe. Ktu kemi 7 futbollistë të cilët mbulojnë repartin e mesit fushës. Jemi duke diskutuar në mënyrë individuale, për pozicionet, mënyrën si luajnë ato, dhe si duhet luajnë në të dyja fazët e lojës. Kur të jemi pothuajse komplet, do të ishte diçka më e mirë që të demonstronim edhe një stërvitje. Ndodhemi këto momente në punën taktike që bëhet me skuadrën e U17-s. Është një skuadër e cila zë vendin e parë në klasifikim në kampionatin kombëtar të U17-s. Kemi ngjirin tonë djem të talentuar, djem të cilët kanë dëshirë të luajnë futboll, kanë pasion, bëjnë sakrificë se nuk është e lehtë sot ditët e sotme të jesh futbollist, sigurisht që është krenari dhe është nderë për ta, por janë të detyruar të ndjekin disa rregulla të cilët futbolli i kërkon. Dhe këto djem nga ditën ditë vinë, rriten, përmirësohen për të çuar më tej pasionin e tyre, që është futbolli.